Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Të gjithë e përdorin rozmarinën, por askush nuk e di se qfar i shkakton trurit dhe kujtesës. Rozmarina është një bjim aromatike dhe rritë shumë mirë edhe për qindrimet të trupit uaj. Ajo mund të rritë në klimat tropikale të buta dhe mezdetare. Përfitimet që falë kjo bimë në organizëm janë një mrekullim në vete. Ajo mund të ofroj shumë benefite për jo ku mund të përmirsoj dhe të relaksoj me ndje tuaj. Rozmarina është një qetsuese e mendjes është qetsuar si dhe të garanton një ndjesi gjallëruese. Ju duhet vetëm të fërkoni bimën e vogël me zgishtave tuaj dhe të thithni aromën e shishme. Ajo është një antioksidues shumë i vlefshëm. Rozmarina përmban antioksidant të fuqishëm që mbrojnë trupin nga radikale të lira. Për ata që nuk e dinë, kjo barishte ka edhe një veti të acidit rozmarik, i cili mund të jetë gjithashtu një antioksidant i njohur me efekte të mira në përmirësimin e trupit tuaj. Gjithashtu, ka shumë benefite të mira antiinflamatore. Ajo përmban veti të mira antiinflamatore që mund të ndihmojnë në trajtimin dhe lehtësimin e astmës, ekzemës, artritit, madjeve Ma së mundjeve të tjera të trupit tuaj. Shumë ekspertë këshilojnë përdorimin e saj se një zgjidhje mjaftë të mirë alternative edhe në përmirësimin e shëndetit të trurit. Rozmarina do të rrisë rrjedhjen e gjakut në kokë dhe të stimulojë sistemin nervor qendror. Për më tepër kjo bë më njëhet për përfitimet e kujtesës dhe më mirë akoma përmban përbërës që parandalojnë degradimin e të cilat mund në të jenë neurotransmetues të rëndësishëm që mbrojnë memorien dhe parandalojnë sëmundje të tilla si Alzheimer. Ndihmon nga lodhja dhe stresi i veshkave që të relaksohen. Bima ka aftësi të luftoj lodhjen, stresin dhe veshkave pasi zbut hormonet. Është mrekullueshme sepse sot shumica e njerëzve jetojnë në një gjendje të tensionit të vazhdueshëm. Për këtë arsye trupi ynë mund të përjetojë efektet të dëmshme të kortizolit, To hormoneve në këto rast e rozmarina së bashku me barishtet e livandosh ka aftësit të jashtë zakonç me bërtullur nivelin e kortizolin në trumë. Êshtë energjike. Rozmarina është një nëzitës e mrekullueshme gjithashtu mbështet qarkullimin e gjakut, përmjërsojnë tretjen, stimulonë rritjen e shëndechme të flokut dhe do të përmjërsojnë gjithashtu sistemin të uaj imunitar. Rozmarina ka aftësi një aftëmira për kujtesën për gjithashtu ka edhe veti të ndryshme që mund të përmirësoj në shumë aspektet i e dëshuaj, ku ekspertët këshiloj në përdorimin e saj si një zidhje mjaftë të mirë alternative. Vlera dhe përfitimet që do të merë nga rëzmarina janë të shumë duke filluar që nga pamje e jashtë me deri në organizëm. Kjo bim aromatike bën pjesë në familjen e mentes dhe rritet me shumicë edhe në vendin tonë. Zakonisht ajo është e njohur për vetit e saj qetësuese ndaj dhimbjeve të trupit dhe për e memorjes. Në këtë spektër të vlerave dhe përdorimi i saj për shumicën mund të jetë gjithashtu një benefit mjaft i madh. Në këtë video do ju tregoj më disa vlera të kësaj bime që mund t'i përdorni së paku një herë në jetë për përfitimet të organizmit. Mushkërit janë vazhdimisht në punë duke thithur oksigjen dhe duke nxjerrë jashtë dioksid të janë organi kryesor që qënë oksigeni në gjak një ndërmë të rëndësishme të organizmi. Nëse përjetoni problemet të mushkërive, do të thotë më pak oksigen për trupin, duke shkaktuar një mori problemesh të tjera shëndëcore që mund t'jeni një rezik për jetën. Shumit sa e mjekve kras trajtimeve në spitale të cilat mund t'i merni edhe në stimul të oksigeni në trup, këshidojnë edhe bimet të mrekulueshme si ajroj rozmarinës e cila është një burimi mirë i vitaminave përmban vitaminën A dhe C duke përfshir mineralet si magnez, kalium, zinc. Këto minerale ndihmojnë në forcimin e sistemit imun duke nxjerrë jashtë toksinat nga trupi. Jo vetëm që personat me probleme të mushkërive, rozmarina mund të jetë gjithashtu e mirë edhe për nxjerrjen nga organizmi të plurit dhe të ndotjes, kështu nëse doni të përmirësoni frymëmarrjen dhe shëndetin e mushkërive, mjafton të shtoni konsumin e kësaj bimë aromatike. Mund të pini në formën e qaj të bëni masaj në krarur me vajra esenciale rëzmarine dhe të konsumoni sa më shumë në ushqime. Për personat që përjetojnë humbje të shikimi dhe ato që quhen degenerime makulare, i syrit rëzmarina mund tjetë një ndihme një të madhe. Ky problem për egzakonisht mboshat mi të pesë djetat dhe bësohen qikimi në mënyrë graduale. Për të ullur rezikun e prekes nga kërë sëmundje, rekomendohet sa më shumë konsumimi i kësaj bime të veçan. Duke që në e pasur me antioksidant, rozmarina ndihmonë në luftën e sëmundjeve degenerative të syrit. Për mishton e tretjen, duke që në e pasur me antioksidant edhe vitamina që bën, mund të ndikojnë edhe në tretjen më të mirë të ushqimeve. Kujdesoni të shtoni disa fjetë rozmarine nëse cilën nga ushqime të uaja për të përfituar një shi edhe një shëndet më të mirë një kosisht vlerat të rozmarinës janë vërtet të larmishme. Ajo mund të përmirësoj edhe kujtesën tuaj. Ndihmës që kjo bimë mund t'jap në memorje edhe në ndërtimin e drurit është e paçmueshme. Janë në përdorë që në lashtësi se një recet naturale për shëndetin më të mirë të mendjes dhe sot shumë studime e vërtetojnë atë. Ekspertët thonë se rozmarina mund të përmirësoj memorien dhe i në 30% nëse konsumohet në mënyrë të regullë. Rozmarina ndihmon edhe në problemet neurologjike, si që janë depresioni, ankthi, skleroza e shumëfisht. Mi afton të konsumoni regullisht, të përdojni qaj ose të bëni masajrët kokës me këtë vaj esencial. Kjo bime mund të jetë një shpëtim për persona që ka në tendencen të mbledhin ujnë e te tepër brenda në trup. Njësit të fryrjes dhe rëndësin që ju alekteson, rozmarina mund të nxjerë të gjitha tukshinan nga trupi juaj. Siguroni ta konsumoni sa më shumë çaj e rozmarinës gjatë përditshmërisë së suaj. Në çdo rast, ju kujtojmë se ky informacion mund të jetë një ndihmë mjaft të madhe për organizmin tuaj, por asnjëherë si një zgjidhje e parë. Qytetrimet e lashta kanë përdorur rozmarinën si një barishtë të shenjtë. Rozmarina ka një shije dhe një aromë të pasojshëm. Emri i saj vjen nga latinishtja dhe përkthehet vesa e detit. Ajo është një nga erzat më të preferuara të anvisave shqiptare dhe në mesjetë Rozmarina besuje se kishtë aftës të madhe edhe në përmirësimin e mardhënjeve. Ajo përdoret për të përmirësuar kujtesën dhe është e pasur me ushqyves të dobishëm për organizmin. Konsumi e Rozmarinës përmirëson qarkullimin e gjaku në tru dhe ndihmon në rritjen e përqëndrimi. Në vetëm një vit më parë, përdorime të Rozmarinës pësua një ndryshim më të madhë për shkak të vlerave të saj më të mirat. Vaj rozmarinës gjithashtu dhe qaj janë përdorë gjërësisht për të stimuluar dhe për të ushqyar rritjen e flokut dhe për rritjen më të mirë të performancave të kujtesës. Êshtë të rëndësishme të dini se si ta përdorni pas indikimet që ka në organizëm janë vërtet të më dhaja. Rozmarina përmban disa substanca më të mira që stimulojnë sistemi një mund. Ato përmirësojnë qarkullimin e gjaku dhe ndihmojnë në tretje. Gjithashtu, vetit e rozmarinës mund të përdoren edhe si një ilaç të pjak për shumë probleme të ndryshme shëndetësore. Një nga vetit unike shëruese të saj është të mbrojtja nga angthi. Studimet kanë vërtetuar se rozmarina është e pasur me shumicën e përbërësve natural që luftojnë në radikale të lira dhe dëmtojnë në trurin. Egzistojnë shumë studimet të cila të regojnë se rozmarina ka shumë efekte shëruese, sidomos në përmirësimin e kujtesës. Studimet të të pashme në Universitetin e Newcastle, ku prezentuan gjetjet, kanë në treguar se aroma e vajrave esencial të rozmarinës me të vërtet kanë ndikime në përmirësimin e kujtesës suaj. Si pas doktor Mark Moss, i cilë ka prezentuar zbulimi në konferencen e psikologjisë në Britani, ka theksuar se rozmarina dhe ndikimi saj në kujtesë është vërtet i malë. Disa nga kompozimet të rozmarinës në mënyrë të sukceshme, absorbohen përmes të lëkurës, pra në kjo bimë sugjerojë të përdoret përmes mes aromaterapis, po ashtu me se përdorimi i shampus me bazë dhe rozmarine, dikon pozitivisht në ruajtë e kujtesës. Përvec se rozmarina përmirësën kujtesën, ajo lektëson frimëmarjen, punën e veshkave, tretjen, si dhe përshpeton, nevojën e metabolizmi tuaj për të pasur luatje të pa më dhatë. Informacione në këtë video ka në përqedhim të plotësojnë të mos zvogëllojnë vogëlojnë këshillat nga mjeku ose ofrojë si kujdesi që në dhe nuk ka në përqedhim të mullojnë të gjitha përdorimet e mundshme masat para prake ndërve primet, ose dhe efektet negative. Prandaj, informacionet edhe mund të mos përshtaten me ju. Jo. Pasit atë digjonit këtë video, do juftoj ati bonit like dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tuk.